Kjo fe është ngjyra e Allahut. Qëndrojni besnik ngjyrës së Allahut, do me thënë fesë së ti, jepni për kujdesje maksimale kësaj feje, duke zbatuar gjithçka që ajo ulzon, sepse ajo zbukuron pamjen tuaj të jashme dhe të mrenshme. Besojni të gjithë çështjet e fesë dhe zbatojni ato gjithmonë, derisa feja t'ju bëhet si ngjyra juaj. Vetëm duke qenë si ngjyrë apo natyrë e juaja, kjo fe do t'ju uzoj dhe do t'ju nxis që t'i nënshtroheni urdhrave dhe dispozitave të saj. Ju duhet t'i zbatoni dispozitat e Allahut me vullnet të lirë, të bindur, të nënshtruar dhe të kënaqur, duke qenë të prirur dhe të motivuar nga dashuria për të. Nëse ndodh kështu, atëherë feja është kthyer për ju në natyrën tuaj, e cila do t'ju udhëzoj ju drejt lumturisë në këtë jetë dhe në jetën tjetër. E si mund të ndodhë ndryshe me një njeri, natyra e të cilit e nxit atë që të shfaqë moralet dhe cilësit më të larta dhe të kryej veprat më të pastra dhe më të nderuara. Më pas vjen kjo pyetje, e cila habit çdo mendje ndritur që merr në konsiderat, e kush jep ngjyrë më të mirë se Allahu. Ne jemi adhurues të ti, pra nuk ka ngjyrë më të mirë se ajo që ju jep Allahu i lartësuar, do me thënë nuk ka cilësi më të mira se sa cilësi që falë Allahu i lartësuar. Nëse do t'i njohësh cilësit me të cilët Allahu i madhruar, i pais adhuruesit e ti, dhe të bësh dallim mes tyre dhe cilësive të tjetër kujt, mjafton të krahasosh të bukurën me të kundërtën e saj.